impact. Kryeministri Rama përmes një statusi në rjetë sociale, ka renditur disa nga arsyet se përse i duhet një mandat i tretë. A i shkruan se fitoria i duhet për të vijuar sfidën e madhe të rindërtimit, për baljen me pandemine e koronavirusit, si dhe vijimin e reformave në shëndetsi. Po ashtu Kryeministri vren dhe rritjen e ekonomisë dhe shëndoshjen e sistemi të taksimit. Rama e mbyllë postimin duke thënë se askush përveçti dhe partijës socialiste nuk e ka fuqin dhe eksperiencen e duhur për të përbalur me këto sfida të mëdha.